Jo, po ati do të mi dhon forcë e do të mi jep kurajo ai me u kthy edhe me ditë ku mu kthy. Me ditë që shumë njerëz e presin suksesin e tij edhe këngët e tij të reja. Ajo po se po. Ama Nuk është ideja me fol, as me prim bez dikën, as njerëzit tani veç hojnë shit, sa dush. Jo, në asnjë mënyrë, ajo s'ke do me thonë asnjë pyetje që unë të thash edhe kur ta bona pyetje. Mu më vjen mirë, mu më vjen mirë që menaxheri Tina nuk i ka dol best frame. Më vjen mirë që i ka nejt gjithmonë në krah ato. Edhe se cili këngëtar mendoj që i mungon një menaxher si i Tina. Se tash fjala më bjen, po s'po moj pa fol, apo kuptoni? Që është njëri për një mes për mund pa fol. Unë jam për shembull ai person që jam kon fansit të dyve. Të më thonë Dhe ku DJ-ja menaxher, po shumë halal i kuft. A, për Jo, DJ-in këtë të fol. realisht, nejse, unë kërkoj shumë falje që po përmeni emrat e këtij Gimbos, unë e kum pas shumë menime të këqija për ato, a din si person. Unë në vorrim, kur e kum pa qatë njeri, unë e kum thonë lum familja që e ka. Edhe lum ai që ka një shok tillë. Po vëllai. Se unë e kum po që ai ka qenë me një moment që e ka lon bukën, tu hongër buk, e ka lon tuk, edhe ka shku me i nejt ofër si ati si babës ti. E që ajo është halal për mu. Kështu që, se di, unë sot njeri des me gjithë një person duar, edhe një person që të rrin ofër ti e kur është një njeri keq, se kur je mirë, krej dalin me ty me ongën i dorë me E pi. vërtet, po, e vërtet kjo. Po nëse tu kish propozu një O njerëz, unë e di që s'ka shkrujt qatë mesazh. Edhe nëse ka shkrujt, Oj Xhenet, për mua për malësorën, okej, është mendimi i tij. Oj Xhenet, nëse personi me shkronja, Kush ka shkru mesazh për mu? Ai është shku. Po thuj në komente. Kush ka shkru mesazh për mu? Kishe Gimbo na ka shoh mu e ty. Le të më shonë mëre, po unë e sen të keq që s'kam fol. As foli. Po jo be zemër, oj zemër, ai e din qysh janë rrjetet sociale edhe nëse e ka thonë, edhe nëse se ka thonë, për mu s'ka kushfar problemi. Jo, unë në shtëpi teme s'ka ardhë as di. Like, bani bre like, o gjuni najsen. Oj Xhenet, nëse Ha, bre, personi, nëse personi me shkronja Po- propozon video.